Të nderuar televizikues, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në Radio Televizionin Adrianet. Në portën e Durrësit është ankoruar sot një nga anijet më të mëdha që ka hyrë në ujërat tona që nga fillimi i vitit 2014. Në kalatën lindore të portit është ankoruar një anije kineze, e cila pret të ngarkohet me 30.000 ton klinker, lënda e parë për prodhimin e çimentos. Vitet e fundit, pas ndërmarrjes së disa investimeve të rëndësishme për modernizimin e infrastrukturës portuale në Durrës, është shtuar ardhja e anijeve të mëdha. Rreth orës 9 të mëngjesit të sotëm, bëriti në kalatat e portit të Durrësit një anije gigante për nga përmasat, me gjatësi 200 metra, e cila do të ngarkohet me rreth 30.000 ton klinker për eksport. Sipas të dhënave të dispeçerisë portuale, anija kineze Jianningshan është mjeti lundrues që merr ngarkesën më të madhe për eksport që nga fillimi i vitit 2014. Anijet e mëdha ngarkohen kryesisht me klinker, lëndë e parë për prodhimin e çimentos, e cila vjen nga fabrikat pranë fushkrujes dhe transportohet kryesisht drejt porteve të Afrikës Veriore. Nuk kanë munguar edhe ngarkesat me hekur nikel e krom apo anijet e mëdha të cilat kanë sjellë qymyr apo skrap. Anija kineze Jianningshan pritet të ngarkohet me rreth 30.000 ton klinker, sasia më e madhe që nga fillimi i vitit kaluar. Nga burimet portuale mësohet se kjo anije vjen nga porti Ravenës në Itali për të mbërritur mëngjesin e sotëm në portin e Durrësit. Nga të njëjtat burime mësohet se katër anije të tjera të mëdha që kanë marrë ngarkesa nga 16.000 deri në 27.000 tonë secila janë ankoruar që nga fillimi i muajit janar në kalatën 11 të portit të Durrësit. Prej fillimit të vitit të kaluar në portin e Durrësit janë përpunuar 33 anije me ngarkesa nga 10.000 deri në 28.000 tonë. Afrimi i festës tradicionale të 8 marsit ka bërë që grupe të ndryshme të shoqërisë civile në ndrejtimin e shoqatës Gruaja e Kohës dhe Ekonomia të organizojnë një aktivitet të veçantë për vlerësimin e 10 grave me kontribut të sfikatur në fusha të ndryshme të jetës në qytetin e Durrësit, por jo vetëm. I titulluar Frym Gruaje, aktiviteti kishte për qëllim evidentimin dhe fuqizimin e rolit të gruas si një forcë e rëndësishme e shoqërisë. Frym Gruaje ishte aktivitet i organizuar në formën e një spektakli nga shoqata Gruaja e Kohës dhe Ekonomisë, ku në qendër ishte figura e gruas, roli dhe kontributi i saj në të gjitha fushat e jetës. Të ftuara në spektakl ishin gra të njohura nga fusha e politikës, medias dhe menaxhimit, si Grida Duma, Klodiana Spahiu, Vjolca Brao, drejtoreshe përgjithshme e Institutit të Sigurimeve Shoqërore e tjerë. Ideatorja këtij aktiviteti, Muzejin Konduri, nëpërmjet Adrianet përcjell mesazhin e këtij spektakli. Me përcjell mesazhin që në këtë vit që përkon me zgjedhjet për kryetar bashkie, komuniteti i gruas dhe i të rive, me frymën e tyre të mirësisë, me frymën e tyre të paqes, të ndihmojnë për të zhvilluar zgjedhje brenda etikës dhe brenda paqtimit deri në finalen e kësaj e këtyre zgjedhjeve. Njëkohësisht, neve këtu sensibilizojmë edhe për njerëzit në nevojë, që janë, kemi marrë dhe 20 fëmijë nga shkolla Bajram Curri, sepse të gjithë në këtë realitet ku jetojmë kemi nevojë për pak mbështetje, kemi nevojë për një dorë, kemi nevojë për një shpatull. Dhe mendoj që ky sensibilizim është edhe mesazh për të gjithë ne, sepse ka ardhur koha që secili të mendoj si për nënën, si për motrën, si për vllajin, që në raste të vështirësive të mos i lëm vetëm, mos i lëm me probleme të ngarkuara dhe mos kujtohemi me ato vetëm kur ti mbulojmë edhe. Në spektakël u vlerësuan dhe 10 gratë më të spikatura të Durrësit në drejtime dhe fusha të ndryshme ku dhe kontribojnë. Ato janë Valbona Sako, drejtoresh e drejtorisë rajonale të tatim taksave Durrës, Ledi Sulaj me gradën nën kolonele pranë forcës detare, mjekja e njohur Fatbarda Reka, Miranda Koka, drejtoresh e drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore, Kimete Dafku, shefe laboratori pranë drejtorisë rajonale të autoritetit kombëtar të ushqimit, Migena Tanuçi, zëvendës drejtore e shkollës Qemal Mici, Mamica Mullaj, shefe e buxhetit pranë drejtorisë së policisë qarku Durrës, Alketa Azbiu, administratore biznesi, Juliana Mara, drejtore ekzekutive e qendrës tregtare Blue Star dhe Victoria Elona Stas. Shkrimtari Myftar Gjombalej ka shtuar edhe një tjetër libër në serinë e botimeve të tij në prozë dhe në poezi, duke marrë shkas nga botimi i tij më i fundit, Klubi i Shkrimtarëve dhe i Artistëve në bashkëpunim edhe me Bibliotekën Publike në Durrës, kishte organizuar një takim promovues ku mjaft prej të ftuarve diskutuan për rëndësitë që autori sjell në antologjinë e letërsisë shqipe.
Shkrimtar dhe poet, antar të klubit të shkrimtarve dhe artistëve të Durrësit, në bashkëpunim me bibliotekën e qytetit, kanë marrë pjesë në promovimin e 5 librave të rinj të shkrimtarit dhe poetit Myftar Gjombalaj. Janë 5 botime të reja të këtij autori me romane, tregime dhe poezi. Fjala është për dy vëllimet poetike, Për kombin tim dhe Poezia ime. Dy romanet Në kërkim të lumturisë dhe Një jetë me dhimbje, si dhe Nora dhe Martini, një romancë e madhe dashurie. Këto libra janë libra me karakter social, shoqëror, janë libra poema, poezi, tregime dhe kanë një vlerë njohëse dhe bashkohore. Unë kam ndërmend që të shkruaj përsëri librat e tjera në projektet e mia dhe unë falenderoj edhe pjesëmarrësit që nuk janë të pakët sot në këtë promovim librash dhe besoj do t'i pëlqejnë lexuesit librat e mia, është ai që do ta vlerësoj. Myftar Gjombalaj ka shkruar disa libra dhe artikuj publicistik me temë politike, artistike dhe kulturore. Ndër disa tituj të botuar më parë mund përmendim Odiseja e një rrugtimi, Ëndra e shqiptarëve, Tregimet e zemrës e tjerë. Myftar Gjombalaj ka lindur në dhjetor të vitit 1946 në Vuthaj, në komunën e Plav Gucis, një familje me tradita të shëndosha adetare dhe patriotike. Në vitin 1971 është diplomuar në Universitetin e Tiranës në degën Gjule Tërsi. Ka punuar në qytetin e Durrësit si mësues dhe drejtues shkolle. Prej vitit 1993 kryen dhe funksionin e kryetarit të Shoqatës Kosova për degën e Durrësit. Grupi kuvendor i Partisë Demokratike i ka bërë thirrje edhe një herë kryetarit të kuvendit që të filloj procedurat për heqjen e mandatit të deputetit socialist Koço Kogdhima. Sipas deputetit demokrat Gent Strazimiri, deputeti Kogdhima, duke përfituar nga fondet publike përmes një kompanie në pronësi të tij, në kohën kur e kishte marrë mandatin e deputetit, ka shkelur nenin 70 të kushtetutës. Për Partinë Demokratike, ky nen e detyron Kogdhimën që të zgjedhë midis mandatit të deputetit apo aksionerit të kompanive që përfitojnë fonde publike. Koço Kogdhima, që përgjithës që është mandatuar si deputet, duhet kishte hequr dorë nga aksionet e tij në kompani private. Pra kushtetuta e detyronte të mos përfitonte më asnjë qindarg. Nenë 70 i kushtetutës qartësisht detyronte deputetin Koço Kogdhima që të zgjedhë midis mandatit të deputetit apo aksionerit të kompanive që përfitojnë fondet publike, duke konsideruar të dy funksionet si të papajtueshme me njëra tjetrën. Pika 3 e këtij neni shprehjimisht thotë: deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuri prej tyre. Edhe neni 28 i ligjit për parandalimin e konfliktit interesit sankcionon se deputeti nuk mund të jetë drejtues ose antar i organeve drejtuese të organizatave fitimprurëse, pika A kjo, si dhe nuk mund të zotërojë në mënyrë aktive asnjë aksion ose pjesë në kapital të një shoqërie tregtare nëse rezulton me pozitë dominuese në treg, pika C. Mirë po deputeti Edi Ramës, duke ignoruar në mënyrë flagrante kushtetutën edhe ligjin, ka përfituar në xhepin e tij plot 150 herë fonde publike. Ai jo vetëm nuk hoqi dorë nga aksionet dhe nga përfitimet e të ardhurave nga buxheti i shtetit, por në nëntor të vitit 2013, pra 3 muaj pasi ishte bërë deputet, i rriti aksionet e tij në kompani duke u bërë aksioneri vetëm me 100%. Koço Kogdhima ja ka dalë disa herë të shpëtojë ndëshkimin e ligjit, edhe pse është një shkelës i përsëritur. Sigurisht me ndërtimin e Sarajeve 20 metra larg detit dhe me disa ndërtime të tjera në Tiranë. Por kësaj radhe ka guxuar shumë, duke u tallur me kushtetutën e vendit. Ne i bëjmë thirrje kryetarit të kuvendit të trajtojë me shpejtësi kërkesën e Partisë Demokratike për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese për mbarimin e mandatit të deputetit Kogdhima. Me miqësinë që ka me Edi Ramën, ai mund të vazhdojë të jetë beu i jugut, por deputet nuk mund të jetë më. Nuk është më. E ka humbur mandatin. Dhe meqense ka marrë avokat, do të thotë që ka vendosur të përballet me gjykatën kushtetuese. Kemi një këshill faras për të. Sugjeroj juristëve të tu të lexojnë vendimin e gjykatës kushtetuese për rastin Beqa. Gjithashtu mi Tiranës, shkelës në vetëm një rast të ligjit. Domethënë 149 herë më pak se ti. Një
aksident i rënd rrugor ka ndodhur në rrugën kombëtare në hyrje të qytetit të Klosit. Një vajzë 4 vjeçare ka humbur jetën, pavarësisht ndër hyrjes së mjekëve në Klos dhe dërgimit të saj në spitalin e Burrelit për mjekim më të specializuar. Uniformat blu ka ndaluar drejtuesin automjetit që shkaktoi aksidentin. Ndonë se shoferet e shumë që përshkojnë në rrugën kombëtare për të hyrë në Klos janë të mendimit se edhe vetë rruga është rrezikshme. Një aksident i rënd me pasoj vdekjen u shënua sot rreth orës 14 në rrugën nacionale Klos-Burrel në hyrje të qytetit Klos. Një automjet tip Golf ka përplasur për vdekje 4-vjeçarin me inicialet AD. Goditja ka qenë fatale për vajzën e vogël e cila është transportuar më njëherë për në qendrën shëndetësore Klos nga drejtuesi i mjetit Golf që kreu aksidentin. Më pas shërbimi shëndetësor Klos e dërgoi fëmijën e aksidentuar me urgjencë për në spitalin e Burrelit. Por për shkak të plagëve të mëdha të marra nga goditja e mjetit, 4-vjeçarja humbi jetën sapo mbërriti në spital. Ndërkaq, policia e Matit me në krye prokurorin Abaz Muça shkuan më njëherë në vendin e ngjarjes së rënd. Drejtuesi i mjetit është arrestuar nga policia e shtetit ku po merret në pyetje për të sqaruar rrethana të aksidentit. Aksi rrugor ku ndodhi aksidenti vjen më njëherë pas një kthese të rrezikshme, ku janë shënuar ndër vite edhe aksidentet të tjera automobilistike. Drejtues me përvoj të mjeteve duke marrë shkak nga ky aksident, këshillojnë shoferët e rinj të kufizojnë shpejtësinë në afërsi të kësaj kthese, ndërsa rekomandojnë edhe rishikimin e sinjalistikës rrugore në këtë aks, ku ka qarkullim fëmijësh kopshti dhe shkollash. Dega e Partisë Demokratike në Dibër ka festuar 24 vjetorin e themelimit të saj. Në ceremoninë e organizuar në mjediset e Pallatit të Sportit të Peshkopis, krahas antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike, merrin pjesë drejtuesit ndër vitet të kësaj dege, si dhe deputet dhe ish deputet të saj. Gjatë përshëndetjeve, në këtë ceremoni u theksua edhe nevoja e forcimit të përpjekjeve për t'i ofruar vendit një alternativë më të mirë qeverisëse. Ditën e premte u festua 24 vjetori i themelimit të Partisë Demokratike Dibër, ku morën pjesë deputetët e qarkut Dibër, Sherefedin Shehu, Roland Keta, Bedri Hoxha, ish ministri i Arsimit Myqerem Tafaj, Ekrem Spahiu e të tjerë. Fjalën e hapjes e mbajti kryetari i degës së Partisë Demokratike Dibër, Rahim Galeti, i cili në fjalën e tij bëri me dije se Partia Demokratike me ardhjen në pushtet të saj do sjell një imazh tjetër të qeverisës aktuale. Sot jemi mbledhur për të parë atë moment kur 24 vjet më parë një grup intelektual në Tiranë hodhën frikën dhe dolën për kurajë autonomë të diktaturës më të egër që të njohur njerëzimi. Tiranë u bë bashkë me elitën intelektuale shqiptare, bashkë u hapën një faqe të re në historinë e Shqipërisë, epokën e lirisë dhe të drejtave të njeriu, një epokë që nisi për mos u ndalë kurrë. Më tej përshëndetja 24 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike Dibër, edhe deputeti Sherefedin Shehu si dhe kryetari bashkisë Peshkopi Ilir Krosi. Aktiviteti i festës së Partisë Demokratike Dega Dibër u zhvillua në ambientet e Pallatit të Sportit Dibër në prani të shumë antarëve dhe simpatizantëve të kësaj partie. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Duke filluar nga mesi i muajit maj, bashkia e Barit do të ndalojë qarkullimin e automjeteve përgjatë shëtitores bregdetare. Vendimi është marrë për të parë risit që ai do të sjellë në zhvillimin e tregtisë në zonë, duke nxitur lëvizjen e këmbësorëve. Shëtitoria bregdetare e qytetit të Barit tërheq mjaft vizitorë dhe ndalimi i qarkullimit të automjeteve do ta bëjë atë më miqësore për turistët. Shëtitoria bregdetare e qytetit të Barit do të kthehet në pedonale gjatë orëve të pasdites deri në mesnat. Me anë të këtij vendimi, i cili për momentin është i përkohshëm, bashkia e Barit kërkon të shohë se si do të reagojë biznesi tregtar i zonës, si edhe vizitorët e shumtë. Qëllimi i bashkisë është që të nxjisë vizitorët, të cilët me afrimin e stinës së verës shtohen në numër, të shpenzojnë shumë më tepër kohë në shëtitore. Një mënyrë kjo që ata të mund të shpenzojnë edhe më tepër para. Krahas vizitorëve, kjo shihet edhe si një mënyrë që mes vetë qytetarëve të Barit të krijohet një kulturë e re e shëtitjes në bregdet gjatë orëve të mbrëmjes.
Në planet e bashkisë, krahas këtij vendimi për të ndaluar qarkullimin e automjeteve nga ora 18 deri në mesnat, janë edhe projekte të ndryshme për rivlerësimin e saj dhe kthimin e gjithë shëtitores në një qendër të hapur kulture. Objektivi është që gjatë muajve të verës, por jo vetëm, në shëtitore të zhvillohen shfaqje të ndryshme artistike, panajire dhe pse jo dhe koncerte. Të gjitha këto lëvizje janë ndërmarrë me një qëllim të madh në mendje, që bari të shndërrohet në një qendër rajonale turistike. Pra bashkisë së barit mësohet se vendimi për ndalimin e qarkullimit të automjeteve në shëtitore është i përkohshëm, derisa të shihet ndikimi që ai do të ketë. Gjithsesi ka patur një lloj reagimi nga komuniteti i biznesit, të cilët e kanë mirëpritur atë, por kanë bërë thirrje që në orët e mbrëmjes të krijohen edhe hapësira të lira për parkim. Përndryshe, vizitorët nuk do të mund të kenë mundësi të vinë deri atje. Politikani rus Boris Nemtsov, një prej figurave kryesore të opozitës pas ardhjes në pushtet të presidentit Vladimir Putin, është qelluar për vdekje me armë zjarri në Moskë. Mediat ndërkombëtare raportojnë se ai është qelluar me 4 plumba në qendër të Moskës, fare pranë Kremlinit. Në momentin e atentatit, Boris Nemtsov, i cili ka mbajtur edhe postin e zëvendës kryeministrit të Rusisë, ishte duke lëvizur në këmbë. Një prej figurave kryesore të opozitës ruse, ish zëvendës kryeministri Boris Nemtsov, është vrarë mbrëmë fare pranë Kremlinit. Sipas policisë lokale, vrasësi ende i pa identifikuar qëlloi 4 herë pas shpinën Nemtsovin nga një makinë e bardhë. Ndërkohë, mediat ruse, të cilat cituan disa dëshmitar, thonë se ishin disa persona që dolën nga makina dhe qëlluan. Ekzekutimi i tij ndodhi pak orë pasi ai kishte bërë thirrje që të dielën të mbahej në Moskë një tubim kundër luftës në Ukrainë. Sipas mediave ndërkombëtare, vetë Nemtsov kishte pranuar se kishte frikë nga presidenti Vladimir Putin që ai mund ta vriste atë pikërisht për kundërshtimin e luftës në Ukrainë. Qindra njerëz u mblodhën në orët e para të së shtunës në vendin ku ndodhi vrasja për të vendosur tufa me lule. Pavarësisht akuzave kundër tij, presidenti rus Vladimir Putin e ka dënuar vrasjen dhe sipas zëdhënësit e Kremlinit ka marrë vetë në dorë kontrollin mbi hetimet e ngjarjes. Edhe presidenti amerikan Barack Obama i ka bërë thirrje qeverisë ruse të kryejë një hetim të paanshëm dhe të shpejtë të ngjarjes, të cilën ai e ka quajtur një ekzekutim brutal. Ndërsa presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko shprehu keqardhjen e tij për humbjen e njeriut që ai e quajti si urlidhsin mes Ukrainës dhe Rusisë. Nga Moska, një prej figurave kryesore të opozitës, Ilija Jashin, menjëherë bëri përgjegjës të drejtpërdrejt presidentin Putin. Nemtsovi, 55 vjeç, ishte një prej reformatorëve kryesor të ekonomisë ruse në fillim të viteve 90, ku edhe punoi si zëvendës kryeministër në qeverinë e kohës së presidentit Boris Yeltsin. Më vonë ai u kthye në një kritik të ashpër të qeverisjes së presidentit Putin dhe shpesh i kishte bërë thirrje opozitës ruse të bashkohej për ta rrëzuar atë nga pushteti. Organizata për siguri dhe bashkëpunim në Evropë ka dhënë alarmin për situatën shumë të tensionuar në Ukrainë, pavarësisht se marrëveshja e armpushimit është respektuar në pjesën më të madhe të rajoneve lindore të vendit të përfshira në luftime rreth qytetit port të Mariupolit vjen re për qëndrimit të njësive të armatosura. Ndërkohë, në rastet të veçanta të shkëmbimit të zjarrit kanë humbur jetën edhe 3 ushtarë të forcave ushtarake qeveritare. Në shkëmbime të izoluara zjarrit, 3 ushtarë të forcave të armatosura qeveritare në Ukrainë kanë humbur jetën, ndërkohë që përreth qytetit port të Mariupolit janë vënë re përqendrimet e njësive të armatosura nga rebelët separatistë pro-rus. Pavarësisht se armpushimi i arritur në Minsk është respektuar në pjesën më të madhe të zonës së përfshirë nga luftimet në lindje të Ukrainës, zyrtarë të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë kanë dhënë alarmin se gjendja mund të përshkallëzohet përsëri, madje duke marrë formën e një lufte të vërtetë. Për këtë arsye i është kërkuar kombeve të bashkuara që të ndërhyjnë përmes Këshillit të Sigurimit me qëllim që Ukraina të dalë nga udhkryqi ku ndodhet. Të njëjtën frikë ka shprehur edhe presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko, i cili ka deklaruar se kërcënimi ushtarak nga lindja do të vazhdojë të mbetet i pranishëm. Poroshenko teksa ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, 3 ushtarë të Kievit janë vrarë dhe 7 të tjerë janë plagosur në luftimet me rebelët, ka shtuar se kërcënimi ushtarak nga lindja fatkeqësisht nuk ka për t'u larguar. Ndonë se nuk e përmendi në mënyrë të drejtë për drejtë, Poroshenko ju referua hapur Rusisë. Në këtë pikë, presidenti Ukrainas tha se Kievi duhet i forcojë në vazhdimësi aftësitë vetë mbrojtëse. Rebelët nuk rreshtin së shkeluri marrëveshjen e Minskut, dhe nëse ajo dështon, ne jemi gati t'i rikthejmë në çdo moment armatimet e rënda në vijën e frontit, deklaroi Poroshenko.
Si Kievi, ashtu edhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian e kanë akuzuar hapur Rusinë se ndihmon separatistët me armë dhe me trupa ushtarake, pretendime këto të hedhura poshtë nga Moska si të pavërteta. Të dyja palët në konflikt kanë nisur të largojnë armatimet e rënda nga vijat e frontit, por Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, e cila duhet të mbikëqyrë armpushimin, nuk është lejuar të jetë pranishme kudo. Edicion informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoni edhe faqes sonë internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicion të ardhshëm, bashkëmirupafshim.